Pak ditë na ndaj nga mbyllja e vitit 2021, periudhë kjo ku të gjithë mblidhen e festojnë së bashku në pritje të vitit të ri, mbrëmjen e ndërimit të viteve, dikur zjell ta kalojmë me familjen, shoqërinë apo edhe jashtë shtetit. Po ku do e kalojnë qytetarët dursak natën e 31 dhjetorit? Shpresoj në shtëpi me djalin, do vi dhe burri nga puna që është jashtë. Tu në shtëpi, shtëpitor, Shqipëri, ka më mise venditent? Do vinë kalamajt, ose do shkojnë ka kalamajt shofë. Ne të dy në shtëpi, se jemi vetëm. Nuk i kemi fëmit këto. Në shtëpi, ku do vemi, me qëri, që do bëjmë, në shtëpi? Në shtëpi, do dalim. Me familjen, në shtëpi. Me fëmit, apo? Pa, me fëmit, me nanën. Me gjithë bashkë. Më shpi do të kalem? Ku do të kalem? Vetëm apo me të afër? Ja, me shoqën time. Ku do e kalem? Restorante të janë, nuk e di, hapin këtë vita, nuk hapin nga Covid. Natën e vitit të tërë, ku do e kaloni? Gjermani. Familja këto. Keni të afër me Gjermani? Po. Sa do rinë në Gjermani? Ja, 30. Pjesa me madhe qytetarëve dursak, këtë vit duket se do t'i kthehen traditës së hershme asaj të festuarit të vitit të ri në gjirin familjar.